atëherë ka qenë diçka një ditë normale, në një ditë pune, në ditën e njëjtë. Undove sa në gjyre në katë tref, dhe isha duke bërë një provim me një në qësën e Shqipëria në gjuhën Shqipe në fakultet e masakrës. Dhe kemi dëgjuar për diku rreth orës 3, nuk e di eksaktësisht fikse sa ka qenë në ora, po diku rreth orës 3, kemi dëgjuar një të shtënë arme dhe kam dalë më njëherë në pritare për të parë nëse ishte duke ndodhur diçka, sepse na fillimisht na u dëgjuar shumë e largë dhe kemi kam dalë në pritare dhe kam parë që njerëzit ishin duke vrapuar në rrugë dhe kishte pranisë ambulancave dhe policisë, por mendova që ishte diçka jashtë dhe i thash studentit që të qetësohej sepse nuk është diçka që është brenda në fakultet dhe mund të vazhdojmë rutinën tonë përditshme. Por pas pak sërish filluam të dëgjojmë bërtitjet, dëgjuam tërheqjet të tavolinave, zhurma të cilat nuk kuptonin se ç'ishin dhe u përpoqa të hap derën e zyrës dhe të shohë se çfarë është dhe pa hedhur 2-3 hapa. Jashtë derës dëgjoj një të shtënë dhe aty e kuptova që ishte brenda fakultetit. Dhe në këtë mënyrë studentët ka thënë që të tërhiqem brenda dhe në këtë mënyrë kemi ndryluar me një herë derën dhe kemi izoluar me tavolinat dhe karriket të cilët janë aty për studentët dhe kemi izoluar derën dhe ndërkohë i rëpëkur të fshihemi me një nga tavolinat tona të punës. Ndërkohë që kanë vazhduar ulërimat, kanë vazhduar trokitjet në përdyrë që nuk e kuptonim nga vinin edhe kemi ndenjur për një pogo gjatë të gjatë dhere sa ardhur policia dhe ka shpërtyrë dhere nga kanë dhere prej aty. Në dole pra, ju thonë që gjithka ka qënë rreth saj orë që përmëndit, sa ko keni qëndruar të mbyllur në zyrë, në klasë, për sa ko keni qëndruar? Pa ditu se qëfar përndohë të e vërdal? Apo kishit komunikime me të afur me personat tjerë në përmjet telefonave? Ndërkohë po, kemi pasur komunikim, më vonë kam parë që na është dërguar dhe një email nga fakulteti, por në atë moment normalisht nuk mund na shkon mendja për hapur emailet, por kam qenë në telefon me një kolege tjetër të gjuhës shqipe në fakultet dhe me bashkëshort të tim ndërkohë për të marrë vesh se çfarë ndodhte jashtë, pavarësisht ata na mundonin të na qetësonin, na zhurmat brenda fakultet e bënin kuptonin që ngjarja nuk ishte as pak e lehtë. Dhe ndërkohë që pastaj na bën me dije që ne nuk duhet të hapim derën, na kanë treguar që do t'i kemi edhe dritat për të lënë që në këtë hapësirë nuk ishte njëri. Dhe na kanë bën me dije që në katën e katërt, në zyrën paralel me zyrën ku ne ndodhemi, ajo që të filluar të shtënat më armë, që ne duhet të rrinim brenda deri sa forcat e policisë të vinin. E kuptoj, por zonja Doli, kush ishte ky person? Sepse okay, ne referohemi gjithmonë mediave, por duke qenë se ju jeni atje, nuk ishte student, ka qenë student, çfarë lidhje kishte me universitetin? Nëse mund dim diçka më shumë, pak nga ajo që keni mësuar edhe nga media çeka atje, që e njihni më mirë gjuhën se ne këtu. Ai ishte student, normalisht që unë personalisht nuk e njeha sepse është rreth tjetër departament nga ai që ne japim mësim, ishte student në fakultet, faktikisht a i kishte përfshirë një ligjërat në një tjetër godin, përse në godinë ku këndove është godina më e vjetër e Charles University dhe godina kryesore, dhe në një tjetër rrugë, jo më largë se në një 10 minuta në këmë që është godina tjetër, a i pretendoj të ishte aty ku duhet të në një ligjërat, por ka ardhë drejt të saj godine ku kemë mësuar që ka goditur dhe personat të cilët kanë qenë në koridore dhe në disa prej klasave.